Debati i parë mes kandidatës demokrate për presidente Kamala Harris dhe rivalit të saj republikan Donald Trump u shoqërua me polemika luftarake mbi ekonominë, emigracionin, abortin, kujdesin shëndetësor dhe politikën e jashtme. Sipas sondazhit të CNN, debatin e fitoi Kamala Harris me 63% mbështetje të shikuesve që kanë ndjekur këtë debat të parë, i cili në fakt sipas shumë analistëve mund të jetë edhe debati i fundit. Sigurisht ka pasur komente nga më të ndryshmet për këtë shfaqje televizive në tërsi midis Donald Trump edhe Kamala Harris. Të shumë kanë qenë ata që aludonin se ky debat nuk do të ndodhte kur. Është par provokuese Kamala Harris, ish zëvendës presidentja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duket se e ka nxjerr paksa nga vetja Donald Trump, por për të biseduar në lidhje me atë që kanë parë amerikanët në këtë debat televiziv midis dy pretendentëve për president në Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Medlir Mema. Zoti Mema, të përshëndes. Faleminderit. Përshëndetje. Si e pat debatin e shumë pritur midis Kamala Harris dhe Trump? CNN ka arritur në përfundimi se Pik Plus ka pasur zëvendës presidentja aktuale e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. U tha gjithashtu se e ka provokuar gjatë ti debati. Cilat ishin ato pikat kryesore që të tërhoqën vëmendjen gjatë ti? Po, mendoj që së pari, në mënyrë objektive mund të themi që zonja Harris kishte një debat të mirë, një performancë debatit më të mirë se sa ajo e zotit Trump. Personalisht nuk e kam parë këtë reflektuar në media, nuk më pëlqejnë disa prej shprehjeve themi të fytyrës së saj, mënyrën si ajo reagonte, pra ishte pak artificiale në disa raste, por në përgjithësi do të themi në aspektin e performancës në tërsi, në debat, ajo ishte një lartësi më të madhe nga që ishte e zotit Trump. Në fakt, debati filloi shumë mirë për zotin Trump, 10-15 minute para, ishte në kontrol të edhe të skenës, por edhe të argumentave, edhe të narrativës. Por kur hyjmë tek çështja e imigracionit, që ishte një çështje që në fakt është një çështje që ai duhet ta ketë shumë të lehtë për të argumentuar dhe për të kryqëzuar politikisht zonjën Harris, a i u qërjentua dhe filloj duke u marrë me qështjën e macë dhe qenve që janë duke u ngrënë nga imigrantët. Pra, këto janë gjërat që janë zhurmë, themi, dhe nuk e ndimoj atë dhe shumë njerëz të fakt u shqetsuan dhe edhe panë si një pik qërjentimi për zotin Trump. Po. Ajo që, dhe për të përgjimi pak dhe pjesuar në mërë drejt për drejt, ishe qarë që zonja Harris erdi në këtë debat me një, themi, taktik të qartë. Taktika ishte për ta ngacmuar zotin Trump, për 2-3-4 pika të ndryshme, ai është i ndjeshëm në aspekt emocional për çështjen e masës, themi, mbledhjeve të tij politike në lidhje me marrëdhënien e tij me udhëheqësin ndërkombëtar, dhe kështu që ajo në çdo moment u mundua ta ngacmonte atë dhe ai pastaj devijonte nga argumenti i tij që duhet të ishte konsistent. Po, një lloj pasigurie që kemi parë më të vazhdueshme, pra kjo nuk është surprizë, njerëzit nuk u surprizuan nga ajo që dëgjuan nga zoti Trump, sepse që të gjithë e dinë, nuk ka më tashmë asnjë votues që nuk e dinë se kush është zoti Trump dhe çfarë qëndrimi ka dhe çfarë temperamenti ka. Ajo që shumica për nesh hyn në këtë debat për të parë dëgjuar ishte zonja Harris, dhe fatkeqësisht dhe këtu do të thoya që ndonse ka kapituar debatin në aspektin e performancës, nuk është e qartë nëse në fakt ajo do të fitojë pikë nga kjo performancë. Sepse është akoma e paqartë se çfarë politikash ekonomike në një politikën e jashtme zonja Harris ka, dhe këto janë çështje që ajo duhet patjetër të sqarojë në vazhdimsi. Po, zoti Mema, është folur se ka qenë një debat i shoqëruar me sulme personale. Pe të tilla? Cilat ishin ato? Po, edhe po nuk kemi të bëjmë të rritur këtu në aspektin politik. Pra, politika është gjithmonë me dorëza boksi, pra është sport kontakti, që do thotë që çdo kush duhet të përgatitur për sulme personale, këto nuk janë pëlqyeshme, por fatkeqësisht e dim që edhe në aspektin psikologjik njerëzit reagojnë më shumë ndaj një sulmi negativ se sa një argumenti pozitiv. Kështu që e pam këtë në veçanti nga ana e zonjës Harris, pra sulme të vazhdueshme mbi karakterin e Donald Trump. Qartë. Taylor Swift gjithashtu, futemi në botën e showbizit, ka shfaqur më në fund mbështetjen pas shumë tradativave midis grupit punës Kamala Harris edhe menaxherëve të saj. A do të bëj diferencën diçka e tillë? Më lejoni të kujtoj, ju e dini shumë mirë patjetër,
Taylor Swift është këngëtarja më e pëlqyer nga amerikanët, ka një popularitet të jashtëzakonshëm. Do të ndikojë në fushatën e Kamala Harris? Nuk besoj. Mendoj që në përgjithësi pra mbështetja me ditë zotit Trump e zonjës Harris, nga temi ajo grup mosh dhe nga gjinie femërore që përbëjnë bazën kryesore të zonjës Swift, të Taylor Swift, është tashmë në kolonën e zonjës Harris. Unë nuk mendoj që kishë njëri në Amerikë që mendonte që Taylor Swift do të mbështese zotin Trump dhe jo zonjën Harris. Ndonë se, duhet të thënë këtu që para një jave, pushtata e zotit Trump shpërndau një meme, një fotografi të zonjës të Taylor Swift, ku duket sikur ajo, pra ishte krijuar në mjet inteligjence artificiale, ku duket sikur ajo ishte duke mbështetur zotin Trump. Dhe kjo është fakt diçka interesante, sepse nuk është përmendur shumë çështja e teknologjisë në këtë fushat. Edhe bashkë kemi cekur shpesh, edhe di që është një temë që na pëlqen të dyve në fakt. Nëse do të na thuash diçka më shumë, do të ishte me shumë vlerë. Well, është një temë që është rëndësishme për mua personalisht, sepse për shkak të kërkimeve të mia personale, pra dhe qendrës që unë drejtoj në Bruxelles në lidhje me inteligjencën artificiale, por është diçka, një çështje që është rëndësishme sepse reflekton, dhe kam thënë më parë në programin tuaj, edhe debate që po ndodhin tashmë në Shqipëri në lidhje me censurimin, dhe në çdo rast që mundem të them këtë, sepse është rëndësishme të kuptojmë që pra ka shumë argumente retorik në lidhje me frikën që teknologjia dhe ndikimin që teknologjia do të ketë në këto zgjedhje, ku në fakt është shumë transparente ku përdoret një imazh i trukuar të emi zonjës i Taylor Swift, dhe dihet që nuk është duke folur për zotin Trump. Pra, do të them këtë që timit kujdesshëm që mos të mbi reagojmë për censurimin e fjalës së lirë dhe të teknologjisë. Mirë, do të thonë inteligjenca artificiale, dezinformimi, deri në momentin që flasim nuk e ka cënuar apo jo këtë fushat. Nuk e dinë çfarë do të ndodhë, ndoshta temperatura rritet, po janë 2-3 elemente të lidhur me inteligjencën artificiale. Së pari duhet të them që në debatin që u bë me zotin Trump dhe zonjën Harris, vetëm një herë përmend, në fakt nga zonja Harris, çështja e inteligjencës artificiale ku po fliti dhe në lidhje me luftën tregtare midis së bashkuar dhe Kinës dhe sanksioneve që së bashkuar që qeveria e zotit Biden, administrata e tij, i kishte sankcionuar ndaj Kinës në lidhje me chips, që janë të domosdoshëm për teknologjinë e avancuar që pastaj çon edhe në përdorimin e inteligjencës artificiale. Në lidhje me ndikimin që kjo teknologji mund të ketë sot ose në të ardhmen në politikë, janë dy të paktën mënyra të themi më të qarta. Së pari është një është krijimi materialeve fake, pra të trukuara, që është falso, ose video, ose z, ose imazhe. Dhe dhe tani i kemi parë disa për këto elemente, por nuk këse kanë pasur ndikim. Pra, shpeshe realiteti është shumë i çuditshëm dhe më problematik nga çështja ajo e trukuara. Pra, një fushat politike elektorale nuk ka nevojë që të trukojë një video, sepse se mos në rastin e zotit Trump ka plot gjëra që mund të gjesh që janë problematike për të. E njëjta gjë në lidhje me zonjën Harris, pra një fushat 3-4 mujore, dikush do të thotë diçka të gabuar dhe e përdor atë. Elementi i dytë që unë mendoj që do shikojmë pak më shumë është çështja e shpërndarjes së mesazheve, pra këtyre chatbots. Edhe e shumë për këtyre përdoren pra këtë teknologji të fundit për të replikuar në mënyrë sa më të shpejtë dhe më të tejskashme këto mesazhe. Dhe pra lehtëson transmetimin dhe shpërndarjen e këtyre lajmeve ose e themi taktikave dhe themi praktikave të asaj që quhet psych ops, pra operacioneve psikologjike. Roli i Rusisë tu është shumë i rëndësishëm, sepse Rusia, sidomos në Evropë, por edhe Shtetet Bashkuara është përpjekur dhe vazhdon përpiqet për të manipuluar themi perceptimin mediatik të një kandidat apo tjetër, apo madje edhe për luftën Rusi-Ukrainë. Pra këto janë dy çështje kryesore që edhe shikues shqiptar ndoshta është mirë të shikojmë me kujdes, por nuk mendoj që asnjëra as tjetra justifikojnë veprimet dhe retorikën politike që qeveritë si në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë kanë ndërmarrë për të censuruar fjalën e lirë me frikën se të çojë drejt minimit të temi të votës, sepse unë nuk mendoj dhe nuk kam parë asnjë evidencë në studimet e mia në këtë drejtim. Po, zoti Mema, edhe diçka të fundit. Do të jetë debati i parë dhe i fundit apo duhet presim edhe një të dytë midis Harris edhe Trump? Me sa duket, fushata e zonës Harris se ka reaguar pozitivisht në debatet, është diçka që asaj i pëlqeu performanca e saj, dhe me njëherë pas debatit kanë thënë që janë të gatshëm për një debat të dytë.
Zotë Trump nuk është përgjigjur, mendoj që aji ka të pa mundur të, temi, të refuzoj të undimin e një debatit të dytë, sepse aji vetë mund të bëjë më mirë nga që ka bërë, sepse nuk ishtë një performanse mirë, dhe mendoj që aji vetë mund të përmisohet në të ardhmen. Do të nënvizuar këtu ndosha dhe për rikujtim, kjo është debati 7 që aji ka bërë, në 6 në këto 7 debate aji ka humbur, pra në perceptimin publik ka humbur këto debate. Dhe prapë se prapë nuk është se ka pasur ndikime në të një rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. Prandaj të mërish ka tjetër të fitosh stilin, pra a ke fituar debatin apo jo, është ka tjetër nëse përmbajtja e debatit të ndihmon ty për të kuptuar zgjedhjet. Dhe nuk besoj që këtë e ka ndihmuar zonja Harris, edhe për këtë arsye ndoshta kërkoj një debat të dytë për të prezantuar më shumë me publikun. Shpresoj që ajo që zonja Harris do të bëjë, por nuk besoj se do ta bëjë sepse nuk është një format i rehatshëm për të. Është për të dalë për shkak atë që quhet town hall. Pra kur bën pyetje përgjigje me publikun rreth përqarsaj, me median që bën pyetje. Se nuk është i përshtatshëm për të. Ajo nuk performon mirë në këtë rast dhe nuk i ka bërë këto gjëra, që është diçka e jashtëzakonshme sepse kandidatët prezidenciali kanë bërë këto, që ndoshta shikojmë të ardhmen nëse diçka e tillë gjithashtu bëhet. Edhe diçka të fundit zoti Mema, tutem shkurtimisht, ku dallon debati Joe Biden me Harris? Apo tërësisht? Cila është pyetja, se më falë, se nuk do të gjova mirë. Ku dallon debati që ka pasur Joe Biden kundrejt Donald Trump me debatin që është zhvilluar së fundmi midis Harris edhe Trump? Nëse ke sy dhe vesh, besoj që është shumë i qartë. Jo, patjetër, po doja me ndimin tuaj. Se ku dallon debati, jo, është e qartë që zoti Trump, më falë, zoti Biden nuk ishte kapacitetin temi fizik dhe mendor për të performuar në shkallë kaq të lartë. Ai mund të ketë, dhe për ta thënë këtë qartë, ai mund të ketë kapacitetin qeveritës. Pra, nuk dua të bëm pyetje nëse ai mund të qeverisë ose jo, por një fushatë elektorale është shumë e lodhshme. Dhe për një 30 vjeçar të bëjë një temi debat politik para miliona njerëzve në orën 9 të darkës, mendoni pak tash, merrni pak një 30 vjeçar nga Shqipëria dhe me ca përjashtime shumica aty do të jenë gjumë. Dhe në fakt kjo e bën dhe zotin Trump një përjashtim, sepse nëse shikojmë që është pak më është më zvelto, nëse më përdojmë fjalë, jo shqipe, në reagimin e tij. Megjithatë, unë e përmenda këtë edhe pas debatit midis Trump dhe Biden, ajo që ne nuk i kushtuam asaj që nuk i kushton shumë mendje, është fakti që vetë zoti Trump performanca e tij në atë debat me zotin Biden që shumë i dobët. Por për shkak se performanca e zotit Biden ishte edhe më e dobët, u përqendruam aty dhe jo tek Biden. Dhe para mrova atëherë që në fakt zoti Trump është rrezikon pra në këto debate, sepse nga ana përmbajtësore, nga ana e stilit nuk është se ka një mënyrë të mirë temi të komunikimit. Ajo që ndihmon atë si thash është që të gjithë pak a shumë dinë se kush është Trump, dhe kështu që nuk është se po shikojnë shumë tek Trumpi, më shikojnë më shumë tek kandidati tjetër. Dhe kështu zonja Harris në një farë mënyrë është përpara syve të milionave njerëzve e përpara nëse ajo do të reagojë siç duhet. Do të më faleminderit. Merci, faleminderit. Gjithashtu.